qoftë se hina në burë që po thot treneri, ta duhet m'jam ndruaj në ekipeve krejt, që shkanë bu, do ma një vërzime që kanë du ma heret me diso ekipe, ndroj emnin, qëtë emnin. Fuzionime, po. Po fuzionime, Ulpiona për shembull ta marr Ulpionën kur kam shku aty i kam gjetë 4-5 vula. Logo ndryshme, Ulpiona, FC Ulpiona 1926. Hinë bërë në rajmen, hinë bërë shtëja një shkruajnë, ja keni shkruajnë që janë një vullë, ndrojë vullë. Bëne këto, bëne ato kështu së funksion. Ajo është bej për pënolje. Unë s'jam mas për, po ajo është tjetër tim, muna po fullim. Po ty s'ka po thu, është bej për pënolje që ka po, në atë ku, Ulpiona. Nuk është vepër, po e në rënë se realisht është një tjetër ekip. Jo, po se mja, ligjerisht nuk... Po pra, regjistruhet e reja e ku ta diune. Po, u menova që veç vulla. Për shembull para menati, një klub si Prishtina me ndru emnin. Ose ta nxojmë nesër... Se ka ndru emnin Prishtina? Jo, veç me marrë si shembull që mund me shku me një kolaps. Për që to po full treneri, du të me pos kriterje minimale për mu inkuadru në Super League. Se nesër mas nesër futës burë që 2-3 milion euro edhe kërkush nuk e nxerr mo atë klub, shumë ma shumë ka llogari me kriju një të rej. E kuptueshme. E kupton. Prof, mirë se u riktheve, besoj që je qetësuar kërkoj falje për shqetësimin, për shkak që fakt që të shqetësova deri në këtë mos për lajmin që dha, kështu që të kërkoj falje publikisht. Diskutuam pak për atë se çfarë ka ndodhur këtë javë të parë në Super League. Vleri doni gjithmonë që i hap disa tema që kanë të bëjnë me futbollin. Tha që Superliga është e vogël, duhet rritur, dhe tha që disa skuadra nuk